aktualisht juve ose gjatë kohës që ju keni qenë administrator, jo vetëm aktualisht, a keni bërë dhe tërheqje cash në bankat e nivelit 2 në cilësinë tuaj si administrator? Jo vetëm transakcione bankare, por dhe tërheqje cash të shumave? Nuk e kuptova. Gjatë kohës që ju jeni administrator i kompanisë, në cilësinë tuaj si administrator keni dhe të drejta besojmë mbi financat e kompanisë. A keni kryer tërheqje cash nga llogarit e kompanisë? Nuk e mbaj mend. Po? Nuk e mbaj mend. Nuk e mbaj mend. Nuk e mbaj mend. Okej, okay. A keni e fund, a keni autorizuar, a ka autorizuar kompania juaj, pra ju që jeni administrator, persona të tjerë për të kryer tërheqje pagesa, tërheqje parash, kesh nga llogaritë e kompanisë? Jo, nuk kam. Po ka lidhje pra sepse janë të... Po. Nuk kam djeni. Jo, a keni autorizuar ju, si nuk e djeni? A ke autorizuar dikë, a ka autorizuar në cilësinë administratorit, kush mund të bëjë tërheqje parash? Se ju ju jeni administratori, s'ke djeni për atë që ke autorizuar? Jo. Si, jo, nuk e djeni për atë që autorizon, se nuk po të pyes për shifra konkrete. Jo, po ja administrator dhe nuk e djeni kush mund të tërheqë paratë e kompanisë që administron ti? Nuk ka një person tjetër që mund të tërheqë, thash. A vetëm ti mund të tërheqësh? Se të kuptuam në Ah, fal. Nuk ka person tjetër. Pra asë pronarët nuk mund të tërheqin shuma. Gjë. Po, të lutem tani se mund të japi autorizim. A ke dhënë autorizim, po jo? Jo, asë kusht tjetër, vetëm ju. Ja me sakt? Nuk kujtojtë. Ja me sakt, vetëm ju mund të tërheqni? Zonj, nuk më kujtojtë. Nuk mund të japë do të një përgjigje në të moment. Nuk më kujtojtë. Jo, nuk më kujtoa, e thot. Jo. Nuk më kujtoa, e thot. Okej. Okej, është rast unik që administratori nuk i kujtoa dhe nuk e di kush të rejqë parat e falemderit. Falemderit, jo. Falemderit.